fakte me Adnan Merovcin për krahet nga Ujë Rrugove, Vipa Chips, Lesna Ndërtimi dhe Medika. Popjo su kushtet tona, na me dolë për minires në gjallë një ju. Na jemi qëta që derit desëm krejt, që nuk hiqet Ramon Marina, Ali Shukria, edhe Sametin Azemi, edhe Miloshi, me në shkatruin, neve pe Kosovë, mi postat, tretat, barabar me Jugoslavin, mirë me neve, nuk ka me konë, veç kanë me në bupatare krejte. Ju lutëm keni kuptu keq, ju keni menduar dorëheqje dhe shkum prej scenës politike, nuk është ashtu. Edhe studentët e Universitetit të Prishtinës sot në mënyrë ose ju bashkëngjitur. Situata është asaj që na nevojite intensivisht jemi të për të përshtatje Shpresin e sot, kur populli isë, kur byllat të përbune, e ne të shkërgojnë sot. Zonja e madhe Feride Hyseni u lind në vitin 1946 në Kutlovc, fshat ky si paralagj e Trepçës në Stan Tërg të Mitrovicës. Shkollën fillore dhe të mesme e kreu në vendlindjen dhe në Mitrovicë. U diplomua në Fakultetin e Drejtësisë në Universitetin e Prishtinës. Ajo i përket gjeneratës kur shumë femra shqiptare për shkak të rrethanave ekonomike sociale të asaj kohe nuk vazhdonin shkollimin e plot, fillor dhe të mesëm, lemo fakultetin. Në vitin 1968, zonja Feride zgjedhet sekretare e Kryqit Kuq të Kosovës, dega në Mitrovicë. Në vitin 1974 kalon me detyrë në vështrim në pozitën e kryetarës së aktivitetit për gruan. Në këtë angazhim ajo takohet me shumë femra dhe të gjitha ato nga fshatrat ndryshme të komunës kryesisht të Vushtrisë, duke kontribuar në sigurimin e bursave dhe transportit për shkollimin e tyre. Më vonë zgjedhet drejtoresh e institucionit të parë parashkollor në Vushtri. Gjatë udhëheqjes së saj, aso kohe, ky end parashkollor shpallet institucioni më i suksesshëm parashkollor në Kosovë dhe kjo punë i atribuohet zonjës Feride Hyseni. Krahas punëve tjera, ajo asnjëherë nuk ndahet nga aktiviteti në Kryqin e Kuq. Në vitin 1989 zgjedhet kryetare e Kryqit të Kuq të Kosovës. Në këtë kohë, në vazhdimsi kishte presione politike mbi Kryqin e Kuq të Kosovës nga qarqet e Beogradit dhe akuzohej për ndihmat e siguruara dhe për kujdesjen për minatorët e Trepçës. Në dhjetor të vitit 1989 zgjedhet delegate e Kuvendit Kosovës në dhomën e punës së bashkuar si përfaqësuese e institucioneve parashkollore të komunës së Vushtrisë dhe komunave përreth. Këtë përfaqësim e bëri me dinjitet dhe kulmoi me pjesëmarrjen e saj në seancat e njohtura tashmë më dy korrik 1990 ku shpallet deklarata kushtetuese e Kosovës dhe më vonë në shtator të njëjtit vit me kushtetutën e Kaçanikut. Pas këtij akti, si kolegë tjerë, ajo mirët në biseda informative nga Sigurimi Shtetëror i Sekretariatit Punës Brendshme në Mitrovicë. Me qëllim të veprimit të lirë, delegatët e asaj kohe shkuan në Sloveni dhe disa në Kroaci. E njëjta edhe zonja Feride qëndroi për 2 vite në Sloveni. Pas fillimit të luftës në Sloveni dhe Kroaci, shumica delegatëve kaluan në Maqedoninë e Veriut. Pas luftës, zonja Feride ka qenë në pozitën e sekretarës së përgjithshme të Kryqit Kuq të Kosovës, në zyrën kryesore në Prishtinë. Ajo edhe sot aktualisht vazhdon në pozitën e kryetarës së Kryqit të Kuq të Kosovës. Zonja Feride ka një familje të nderuar dhe shumë të respektuar, duke filluar nga bashkëshorti, zoti Hebib Hyseni, një intelektual, një veprimtar me virtyte të larta njerëzore, tani ndjerë,
të cilin zonja Feride e kishte përkrahje në çdo hap dhe çdo moment të jetës dhe realizimit të saj. Së bashku ata kanë 3 vajza dhe një djalë, Margaritën, Aidën, Jehonën dhe Besnikun. Zonja Feride Hyseni është bij e zotit Sefedin Hasani, nxehtarit të Trepçës dhe sindikalist nga viti 1936, ku aso kohë ishte grevist i minatorëve kundër shfrytëzimit të minjerave nga të huajt. Zonja Feride çdo herë ka patur për krahjen e babait të vet, për shkollimin dhe prosperimin e së bijës, rast ky jo shumë i shpesht për kohën. Shikues të nderuar, mirë se ardhët në emisionin e radhës Fakte. Në vazhdim, ju ftoj të ndjekim mbledhjen e parë dhe të dytë para sakt 36 vitesh, më 20 dhe 21 qershor të vitit 1990, të udhëhequr nga Sërbi famket Gjorgje Boshović, ku zonja Feride Hyseni si heroin ballafaqohet me parregullësitë e kësaj mbledhje në dëm të shqiptarëve, ku ata donin ta fusnin edhe një pikë për shqyrtimin e amandamenteve ku Kosova do ta humbiste pavarësinë e saj, gjithsesi autonominë e kohës. Unë se kam qafë. Se kam ndisha propozimet në harmonizohet, se ka vend të mund të deklaru në mënyrë që me qenë obligimi zyrtar i organeve subjekteve që duhet përgatitur. Molim vas da se svi instrumenti prekinu. Unë kam pyetje për shokun Ilaz Ramajli, ju lutem, me qenë se sot nuk është në propozim, nuk kërkohet sot prej kuvendit shqyrtimi propozimit, por kërkohet që deklarohen për iniciativë që është kontestuese që shoku kryetar e organizon të prishet mbledhja e kuvendit, pse nuk lejohet të deklarohet kuvendi, e që ajo konkluz, ai propozim të jetë i kuvendit e jo i kryesisë punës. Kërkohet prej kryetarit vetëm që mënyrë decisive ta thotë. Predlog iniciative Skupštine SAP Kosova danas je predlog Skupštine, rok je 5. jul, ne razmatranje nego predlog inicijative. Zato ne treba nikakav materijal za razmatranje. Mi smo decidno jasni. Gde je sad ovaj spor, isto tako donekle nam je jasno. Međutim, snosimo moralnu odgovornost za rad Skupštine danas. Prandaj, është dashur të shoku i sen me tonë që... Kakva inicijativa bez obrazloženja, bez to ne može... Predsjedniče. Na dijalogu s Piprikom, što është puna që në qëtë mënyrë, po ta mbyllë zolën. Edhe me të ndryshon se një aktivit. Jo që të rëna. Me qenë se nuk kena fillu të shqyrtohet asnjë pikë e rendit ditës, andaj ndoshta disa individëve edhe dje edhe sot ju shoh për të madhe që shohim në diskutim. Për atë s'do t'i lej vetë vetës, ndoshta do të kem rast t'ju thojmë edhe disa kualifikimeve fyse që janë ba në baza nacionale disa delegatëve në këtë sallë. Andaj nëse i duhet dikuj kulturë edhe edukat na duhet të gjithëve, edhe ta dëgjojmë secilin, mund të mos pajtohem me gjuhë të parlamentit t'i kundërvojmë secilit, por jo me një stil të ulët, të cilin nuk e lejon ky tubim. Unë sa kam kuptu, propozimi ose amandamenti i grupit e delegatëve për nismen e iniciativës që i propozohet subjekteve të caktuar të kuvendit cilët i kem përmend disa herë, mendoj se këto, për me pas punë të mbar kuvendi, kryesuesi, me mërmendja ashtu se s'ka nevojë ta mësoj askënd, duhet të jep formulimin e qartë për nismen e iniciativës, afati për këtë edhe pëlqimin e kuvendit. Ndra se nuk pëlqen kuvendi për iniciativë, sepse janë vetëm 62 delegat, mund ta hedhim poshtë. Në qoftë pajtohet, mund të aprovojmë sot. Prandaj nuk ka nevojë shqyrtimi në rend ditës, ma vonë sepse nuk kem as material. Nuk e shoh ç'është kontestuese që të deklarohem vetëm për nismen e iniciativës. Nuk e bën kuvendi, nuk e bën delegatët, e bën subjektet
të tëtë. Propozimin Këshilli Ekzekutiv, Kryesia e Kosovës edhe Komisioni Kushtetues. Prandaj shok, sinqerisht me ju thonë, në qoftë se nuk është kjo në rregull prej djeshit që çdo pikpamje thirremi në rregullore të gjithë, atëherë los diken që ka gjuhë të juristit për të kuptueshëm për të gjithë, na shpjegoj qartë çka do të thonë kjo që s'mundet kjo me depërtu. Unë e kuptoj shokun kryetar me plot respekt se është në një sendviç shumë tron. Andaj, këtë duhet ta kuptojnë kur bëjmë funksion publik, kështu të them, me përgjegjësi të lartë shoqërore në Kosovë, duhet ta kuptojmë edhe presionet që duhet t'i kem edhe t'i përballojmë. Prekidam sednicu na neodređeno vreme i saglasno Poslovniku o radu Skupštine molim delegate da napuste salu Skupštine. Prekinuo sam sednicu i nema, ova govornica se ne može zloupotrebljavati. Deklaratën kushtetuese të dy korikut në 1990, ku prezent përpos delegatëve ishin edhe juristja me famë botnore, zonja Eva Brendli, veprimtarja Luleta Pula dhe shumë të tjerë, leta ndjekim në vazhdim. Ever since the ancient time, when peace only reigned, we have loved and we love still all the people of goodwill. In my lovely motherland, We sang songs of life and joy. Nema saopštenja unutra. Saopštenja ovdje unutra. Saopštenja unutra. Nema saopštenja ništa saopštenja nama unutra. Nećemo ovdje nego unutra. Nemojte dozvoliti. Mi smo uličari, mi smo delegati. Vi ste potpredsjednik. Ne dozvolite sebe da padete takav nizak da na ulici govorite kao potpredsjednik, nego nemojte sebe, nezvana, sebe prvo ne dozvolite. Drugo, ne prihvaćamo na ulici ništa. Ovdje ne primamo nikakvo saopštenje, samo unutra. Samo unutra. Je to za vas normalno? Ovo uopšte nije normalno. Pa vas pitam da kao potpredsjednik dignete glas. Asking your opinion about, you see the doors are closed, delegates are waiting outside. What is your opinion? I think they should hold a meeting. Hold a meeting, but they're not opening the doors. Beside the point. When the meeting was held before the French Revolution, it was held on the Royal Tennis Court. So there's nothing in any constitution that says that assembly has to meet in a particular building, or that there has to be as a quorum, and the delegates have to recognize the quorum and the authority of the meeting, and that's all that's required to hold an assembly. Këtu në mesin tonë është zonja Eva Brendli, ajo dëshiron të përcjell vlerën e Kuvendit Kosovës dhe mendoj që kjo është gjë e mirë, kjo është eksperte e njohur ndërkombëtare për të drejtat e njeriut. Me qenë se jemi të e punu në kushtet jo normale, propozoj që të kalojmë me njerë në pikën e parë të realizites rreth amandementeve të kepit. Kemi marrë mendimin e Këshillit Ekzekutiv dhe të Komisionit Kushtetar të Pejnës dhe se propozoj a pajtoni me vrejtjet të cilat janë dhanur në mendimin e Këshillit Ekzekutiv. A jeni për atë mendim të Komisionit?
Ka dikush kundër? Jo. Abstenon dikush? Jo. Ju falenderit. 114 delegatë e kësaj iniciative për nxjerrjen e pushtetit të zëre. A është dikush socialist autonome të Kosovës? Natyrisht, mos e shkurton. Kush është u votu, a është dikush kundër? Jo. Abstenon dikush? Jo. Ju falenderit. Pra dhe kemi edhe konstatoj se u aprovu iniciativa për nxjerrjen e kushtetutës së Kosovës. Prandaj që propozoj edhe kemi edhe një deklarat që do të editoj shoku Marem. Shabani, unë shoku Marem. Duke u nisur nga vullneti shprehur vetësmërisht anën banë Kosovës nga shumica e popullsisë së Kosovës, vullnet ky i sublimuar edhe në deklaratën e Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës për pozitë të re kushtetuese të Kosovës, si dhe duke u nisur nga roli dhe pozita e Kuvendit të Kosovës si organ përfaqësues dhe kushtetutëdhënës më i lartë i pushtetit dhe i veçeverisjes në Kosovë, Kuvendi i Kosovës solemnisht shpall deklaratën kushtetuese mbi Kosovën si njësi të pavarur dhe të barabartë në kuadër të Konfederatës Jugosllavisë si subjekt i barabartë me njësi tjera në Konfederatë. Deri në aplikimin definitiv juridik të kësaj deklarate kushtetuese, Kuvendi dhe organet e pushtetit të Kosovës, marrëdhëniet e tyre në rendin kushtetues të Jugosllavisë, i mbështetin në kushtetutën në fuqi të Jugosllavisë e jo në amandamentet e kushtetutës të Serbisë të vitit 1989 me çrast bëhet edhe anulimi i vendimit të Kuvendit të Kosovës i datës 23 mars të vitit 1989 mbi dhënien e pëlqimit në këto amandamente. Kuvendi i Kosovës deri në nxjerrjen e kushtetutës së re të Kosovës tash e tutje do të komunikoj publikisht me këtë emërtim duke emërtuar njëkohësisht Bashkinë Shoqëro-Politike organi si cilës është vetëm si Kosovë. Dy korrekt 1990 delegatët në shkruas të deklaratës 114 delegatë të Kuvendit të Krajinës Socialiste Autonome të Kosovës. Kush është? Ju falenderoj. A është dikush kundër? Jo. Abstenon? Jo, falenderoj. Aso kohë, Ibrahim Rugova ishte kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, një figurë shumë e njoftur dhe e mirë pritur nga faktori i brendshëm dhe jashtë. Ai për delegatët, për dhunën policore dhe mbylljen e radio-televizionit të Prishtinës të aso kohë, 3 ditë pas të korrikut, më saktë më 5 korrik 1990, juftoj të ndjekim në vazhdim. Delegatët që vëllë që janë të zgjedhur sipas sistemit një partia ata kanë kuptuar se e përfaqësojnë popullin dhe të herët e parë, ndoshta pas 40 vjetësh nuk ka them për të një kompliment, po ata e kanë kuptuar këtë çështje se vërtet duhet të janë përfaqësues popullin dhe të interesave të qytetarëve të Kosovës. I had no end for no girl and for no boy. Happiness I had no end. Në fund, juftoj të ndjekim storjen që ka të bëj me
kushtetutën e Kaçanikut të ashtu quajtur përgatitjet rreth saj, shpallja më 7 shtator 1990 dhe krejt kjo ecuri rreth kësaj. Kisha lut delegat që të ngritën në këmbë. Në bazë të nenit 397 dhe 398 të Kushtetutës së Krajinës Socialiste Autonome të Kosovës, Kuvendi i Kosovës në mbledhjen e mbajtur më 7 shtator 1990 merr këtë vendim mbi shpalljen e Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Shpallet Kushtetuta e Republikës së Kosovës, të cilën e aprovoi Kuvendi i Kosovës në mbledhjen e mbajtur më 7 shtator 1990. Shikus të nderuar, zonjën Feride, sonte kemi mësafirë në misionin Fakte dhe e ftojmë që të na bashkangjitet. Mirë se vjen zëja Feride. Mirë se të gjitha. Mirë se erdhe. Si e. Vitale, elegante, si çdo herë. Kujtohet kam qenë fëmijë dhe ke qenë model për respekt dhe për stil dhe për elegancë edhe në atë kohë, në komunën e Vushtresë. Faleminderit shumë. Je bo nuse e Vushtresë aso kohë. Urna ullur ato. Si zakonisht mas mirë t'i kalojnë pa letra, qështu? Pa letra. Se me ty biseda e bashkëbisedimi është maj mirë spontan. Nuk po vazhdojmë atutje pa masëru një qërtim që ma ke bo në një postim timi në Facebook, kur une me bashkëshortën time afërditën e titullova me plakën në dyra. Dhe u bombardova me komente ku po e sheti plakën, pse plak, nga afër një treje, një plak e tjera, e jotja ishte ma me elegante, ma me kultur, po me gjithate du tash një ballafaqim rreth kësaj. Se une qërtona kur them në fotografi me plakën time. Pse realisht unë edhe afërditën e njoh edhe kështu nga si kliente e bankës ku ajo punon, dhe me afërsinë dhe pritjen që ta bën kështu si zyrtare, edhe me thonë drejtën rezaton shumë ma e re edhe ma qiltër se sa ti. Ti ndoshta pak je imrollën për natyrës, pak mjekra, edhe kështu që kur i ke thonë plak, së më ka ardhë mirë. Zakonisht njerëzit kur nuk janë afër shumë pleqnis e përmendin plakjen, po kur t'i afrohen shumë pleqnis, atëre s'kan qef me zonë gojë. A më lejo tash muë një justifikim ose arsyetimi kësaj pse plakën? Edhe ndoshta po e thonë për herë të parë në publik. Ndoshta është edhe për gdhelja e ytja ajo. Po, fillimisht si drejt shkrim, unë plakën e shkruaj me p të madhe që i bjen që është emërtim, nuk është një atribut universal. Kjo është një. E dyta, unë jam pak tradicionalist. Dhe nisna prej të thënjeve dhe prej realiteteve të kaluarën që në një shtëpi ekziston plaku dhe plaka, që nuk përfaqësojnë moshën, ose le të themi vitet, por statusin e tyre. Ajo plaka e shtëpis, plaku i shtëpis. Dhe këtu jëm nisë. Tani kjo është një farë justifikimi e mëso për të shpëtue nga këto për ndryshe, unë pajtona me ty. Edhe unë po pajtona pjesërisht me ty, që duhet me pas një krye plak, shtëpia, katuni, mahalla, po pajtojmë aty. Zoja Feride, je zonjë kuptimin e plot fjallës. Faleminderit. Shumë të rije treja në shqyqojnë, ose drejt për drejt në KTV, ose në përsëritjet që bëhen repriza, ose edhe në kanalin YouTube Fakte me Adnan Mirovci. Jam në pozicionin e tyre dhe pyetja e parë e tyre kish me qenë, që zakonisht kjo preferohet edhe më fund me qenë, po cila është një formulë, çka është një porosi, çka është një sekret i vitalitetit tëndë, psikofizik, si në dukje për moshën që je, por edhe si në artikulimin, në mbamendjen, në spjegimin e së kaluarës. Çka është porosia jote për të rritë në këtë aspekt? Po, porosia ime, që ndoshta s'kam ditë për vetin në kohën kur u dasht, nuk e kam kursy shumë vetën kur u dasht me e kursy, po jeta të mëson
këto thellësia e mendjes, ndoshta deri dikun edhe dukja me këtë moshë që e kam, se po i afrohem të 80-ve, ndoshta është pak edhe trashëgimi kështu familjare prej prindërve të mi, cilët kanë vdekur kështu pak në moshë më të thellë dhe gjithmonë për mua jo pleq edhe gjithmonë kanë qenë kthjellët. Ajo një, e dyta, secili njeri gjatë viteve të jetës përjeton gjona ka njëherë dhe se jeta nuk të përkdhel gjithë, po sa mundesh me i përballu dhe formull nuk kisha ditë me thonë, po njeri duhet me u vetëdisu që vjen pak më vonë me mosh, që ne çdo gjë nuk mund me bë vetë me dorë, se ne kemi krijuesin edhe do gjona të vinë pa plan, pa dëshirë, pa atë, edhe tash saj e përgatit vetën e sa mundesh me i përballu ato. Kështu që jetën duhet më angazhu me bë ndryshime aq sa më varet prej te, po shumë gjana dhe s'varen prej neve si njerëz. Në hyrje unë i thash 2-3 le të themi detajet vogla rreth lidhjes tonë me babajnë tënd, një nxehtar i respektuar, basën se Fedeni cili tani nuk jeton më. A ke qenë ti qika e babit? Në një mënyrë mundem me thonë edhe ashtu, se unë kam qenë fëmija i dytë që kam lindë 10 ditë mas tragedisë babës tim, që e ka humbë pamënit si xetar në zgafil horizontin e 8. Kështu që fizikisht përveç motrës madhe të parës që e ka pa 2 vjeqare, të tjerë s'ka pas mundësi me na pa, po se cilin na ka identifiku me ngjyrën e zërit. Kështu që s'kemi pas nevoj me thonë kush jemi, cili jemi, asnjëherë. Dhe fati ka dash që unë me mbarimin e shkollës mesme, për shkak se kemi qenë 8 fëmijë në familje, jetën e kemi pas për atë kohë të mirë, muj me thonë edhe të pasun, se nana ime ka qenë një robaqepse e mirë fillt, që ka punu shumë edhe ka fitu për atë kohë, bukur shumë, edhe falë asaj, dhe me thonë 2 ve kena pas një standard për atë kohë, me akomodim shtëpis 2 katëshe, me veshje, me mbathje, me ushqim, krejt. Edhe mbi të gjithat, unë, kër e kam baru shkollën e mesme, kom pas dëshirë me vazhdu shkollimin, edhe ate kom pas dëshirë me studiu mjekësin. Mirë po, kur unë kom diplomu në shkollë mesme në Fakultet Mjekësisë në Prishtinë s'ka pas, edhe për me shkutin Beograd me studiu, ka qenë imagjinare se kushtet ekonomike me pas, ndoshta po them dikun më sheftas edhe para gjykim që ku me shku vajza në Beograd, shumë trolla kanë qenë prej neve. Ekziston një, le të themi, pretendim, mos t'i thom konflikt publik rreth emrit tënd dhe vetë përkatësisë tonde. Mitrovica Lit dojnë më të përvetësu dhe thojnë Zoja Feride është nga Mitrovica. Po. Vuqtërna Lit, ku jeti nuse, që unë të mbaj mend, si që thash më herët, si një femën elegante dhe shembull, në përgjësi, dojnë edhe të thojnë jo është e vështris. Apo ne zgjedh këtë dilemë sot? Unë po, se në Voshtri kam jetu ma gjatë se sa në Mitrovicë. Dhe me thonë, dikun ka mosha 22 vjeqare jë martu, mirë po ajo distanca Mitrovicë e Voshtri ka qenë shumë e vogël për atë kohë, edhe unë kam vazhdu mas martese me punu edhe 4 vite në Mitrovicë, kam udhëtu, mirë po në Voshtri kam jetu ma gjatë. Gati 27 vite, edhe dinti aty ku martosh, krijohet familja, bëhet edhe Voshtria për atë kohë ka qenë e shëhretshme, edhe une s'jam një asnjëherë huja, edhe sinqerisht me thonë, ndoshta ka njerë ndihem ma shumë e Voshtrisë se sa e Mitrovicës, po ajo nostalgjia për një vend ku je shkollu e ti nuk harrohet. Une po e tregoj tash një rast për më ta bo pastaj një pyetje. Motra ime me vogla është dikun rreth 3-4 vjet ma e re se ti. Dhe në kohën kur ajo duhej të vazhdon të shkollën e mesme të medicinës në Mitrovicë, ka pas probleme në podkuptimet e rrethit ku jetonim, që vajzat me i qunë shkollë në Mitrovicë fjala. Dhe me atë rast, baba im ka qenë vet i punësuar.
ka punue dhe ka qenë dhe është njoftë si një njeri, le të themi, modern që ka periodiku dhe ka insistu shkollimin. Por, për ta qetësuar rrethin, ai ka shku dhe ka pyet një njeri që aty në herë i thëshin ulema, njerëz të dishëm të qytetit, rreth kësaj që me ishu ato dilemat edhe ata zërat kundërshtues. Dhe ky ka qenë Haxhi Sabiti që njihet në Vushtri. Dhe ka shku baba, i ka thonë, kështu, a me e qu qikën në shkollim ajo? Thot, Kadrush, se ka dasht, Kadrush baba ka pas emnin, dhe pra ashtu që ti don edhe ti e din mas miri. Ti ke arë veç mu justifikue. Unë e di që ti po do me quë në shkollë, por po don me u justifiku të tjertë. Nëse peqëshin mjekësi për gjezën e aty në që kundërshtojnë, ju thue. A ma mirë është bia jonë me këqyr prind tonë e njerës tonë, apo dhe që është shqiptare, apo me ullon këtë punë vetëm sërbëve që ti vizitojnë edhe gratë tona e burrat e fëmijët e këta dhja. Që i bie se në atë kohë, po flasë, do me thonë, në generatat e viteve, le të themi, bikon edhe 70-ta, para 70-tave, 60-ta, fillimi 70-tave. ka pas pak probleme rreth kësaj. Cili është komenti jëtë për atë kohë? Shumë ka pas këti paragjykime, vajzat në shkollë, shka përdele gjeneratës time dhe dikun deri me kushtetutën e 74, kur përkrahen vajzat me bursa, me transport, me atë, ka pas pengesa në shkollim vajzave. Mos me folë për gjeneratën time. Klasa e 7, kryesisht ka pas shka përdedjet femnave, edhe ti një klasë ke pas 35-6 djem, une e kam fotografit 8 vit, do me thonë, pe klasës 4 fillore, deri në 8-ën i ki 5-6 vajza, që nuk i përgjigjet ati, si them, për pjestimit gjinor. Une, për veti, po them, që kam ditun e me kërku shkollim të matë të tjeshëm, pas klasës 4 fillore, une, baba jem i vertë më ka vëdheq njetë. Une e kam bartë për dore, fizikisht, mos me pas penges në rrugë dhe ka me hes, por realisht ajo më ka udheq njetë. Edhe falë prindve të mi, se edhe nana ime ka mujtë me thonë për atë ko, jo vajzën shkollë, se më duhet me mdimu më punë shtëpije. As njeni, as tjetri. Edhe më kujtot edhe gjyshi, ka qenë gjallë, atëhere qësh ka qenë edhe plaku i shpis më pyt, i ka thonë babës vetë për herë të parë, në një mënyrë më konfrontu me atë, mos më përzit e fmitë se kam jetë mi shkollu krejt vajzat. Edhe falë babës tim, edhe nanës, ne kemi arritë që gjithat të arsimojmë. Them arsimim se kryet atë e cek edhe ti. Nëse për atë kohë kry shkolla e mesme ti ke qeni arsimum, posa që shkollat profesionalet, mjekësise, të mësusise tjerat. Edhe pse Mitrovica ka pas shumë shkolla, profilet të ndryshme shkollave të mesme, edhe bile me konvikt, shkollën teknike, gjimnazin, krejt. Pra ndaj, unë ja di këte për nërë prindve të mi, aty në ju dedikoj këtë që kam arrit njetë, ma vonë arsimimin tim, ja dedikoj bashkëshortit që nuk ka pushu asë njëherë dhe praktikisht mu i me thonë që më ka bo dhe presion dhe shtytje që unë me vazhdo dhe fakultetin. Mu ka duk për atë kohë mjaft, di edhe mjaft e kam shkollën e mesme, po a i së shpajtu edhe falë ti e kam edhe këtë arsimin të lartë. Ju lumë të atyre edhe pse janë në mshem, por porosia për ta edhe shpërblimi maj madhë për ta është vete që jakja jote edhe në kohën pas tyre, le të themi, ku në vitin 1990, zonja Feride zgjedhet delegate, dhe si që thuhet zgjedhet delegate, gjithëherë mendohet që krejt konotacioni është në aspekt politik, që ka nuk është të rasti jëtë. Unë e di që ti e përcjell politikën, interesohesh shumë për politikë, po kur politikanës ke qenë edhe si e marrë me politikë. Për kështu e di unë, nëse nuk është kështu atër ma thuj. Dhe ti e zgjedhur prej dhomës së punës së bashkuar, delegohesh për interesa të institucioneve, të karakterit edhe sociale e kështu me radhë. Dhe në vitin 90, ndodh ajo që ka ndodh me ndrime kushtetuese një vit përpara në Kosovë, ku juve delegatëve që më mendohej se
le të themi tash Serbia i zgjedhit të dëgjueshmit, ju kryengritët në kuvend dhe paraqitjet tua në ato mbledhje aty, dhe tani shikues të nderuar, siç e ndëgjuat edhe prej meje, domethënë jam i shtytun ta ritheksoj se zonja Feride Hyseni nuk ka qenë politikane në kuptimin e ngushtë fjalës, por ajo ka qenë një zë, siç e pat edhe në storjen e parë, për kundërshtimin e padrejtësive që po ju bënin shqiptarëve në Soku. Zoja Feride, me qenë se jemi në 36 vjetorin e këtyre ngjarjeve, çka mundesh në pika të shkurta më na fol, çka të kujtohet edhe nga kjo distancë kohore? Vetëm një vështrim të shkurt. Po, ne zgjedhja jonë si delegat të asaj kohë deputet, ne kemi qenë listë për çdo një pozitë ka 2-3 kandidatë. Dhe femnat nuk kanë shku me kvotë, me thonë, i çdo i treti atë, po, edhe pse unë jam kundër me shku me kvotë, edhe përfaqësimin, nëse e quajmë përfaqësim gjinisë femërore, çdo herë kështu ke thonë. Duhet me shku me merit, me qenë meritor, e jo veç me e përmbush numrin ose kvotën. Se ka femnat shumë të zojat, shumë tafta, edhe asnjë herë nuk janë me aftësinë në burrat. Diskriminim pozitiv, që i thoi. Po, edhe për atë kohë nuk ka qenë letë, se jemi zgjedhë mas suprimimit të autonomisë, e kemi ditë që na presin do vështërsi, po jo deri në atë shkallë që ka ndodhë, edhe në një mënyrë kemi qenë përgatitur për gjona më të vështira, në kuvendin asaj kohë kemi qenë 18 femna shqiptare, se ka pas dhe nacionaliteteve tjera. Unë nuk muj me thonë, po kam drejt morale me thonë se mburremi me gjitha ato koleget, që disa dhe nuk janë jetë sot, që asnjëherë nuk kanë hezitu me qenë aktive, me qenë aty ku kanë qenë gjithë. Vota ka qenë e rëndësishme një votë si i parit, si i fundit, si burë, si grua. Prandaj, o shumë meritore që ne e kemi pas çdo herë kvorumin, çdo herë kemi qenë një zonë, gjithë, edhe me kuvend, edhe me qeverit asaj kohë, dhe forca na ka ardhë se cilit prej familjes, se unë i kom pas 4 fëmijë atë kohë, kish mjaftu nështë me më thonë bashkoti gru, deri që tu mjafto është ma tutje, edhe në një mënyrë të me qenë një sendviq mes familjes, fëmijëve ose veprimtarisë shoqërore që ka qenë. Po atë presion se kom pas asnjëherë, për të kundërt në shtyrjen, për krajen, që t'jem aty ku jem, dhe forcën na ka një populata, që kanë qenë gjithë në kom, më shumë mirë më kujtohet në vështëri, se cilën shqitore ku kam hy. Kanë thonë që kur s'ka ndodhë para televizorit, i plak edhe i ri me ju përcjell kuvendin së kur t'jujin. Bravo ju qoftë, vazhdoni. Qështu ka qenë, ku jeta ku me njerës. Dhe mediat për atë kohë, se i kemi pas gazetarët e televizionit Prishtinës, radios brenda, dhe s'na u kanë nda asnjëherë. Edhe ajo po t'jep ke një farë kurajo që ti mos me hezitu, dhe ta thonë sinqertën, ne jemi një të barabartë, çdo pikpamje, edhe si femna, edhe si shqiptar, pa komplekse, njerëzit gjuhën e kanë njoftë, se po theme kanë njoftë atë gjuhën, them shtetërore për atë kohë, se kryetari ka qenë serbë dhe pse ka pas përkthime, dhe të guximshëm edhe të kualifikum njerëz. Nuk jam shumë e sigurt, po dikun flitet se prej gjithat numër delegatëve në atë kohë, dikun 60 drejtor të fabrikave të institucioneve të ndryshme kanë qenë. Po, askush nuk u bazun pozitën e vetë, pozitën materiale, ne s'kemi pas pak si deputet. Ne u dasht me majtë vendin e punës me shumë përgjithësi në ato rrethana, se unë e po nisem për veti. Sa herë ko marrë këtu në mbledhje në Prishtinë, unë e ko mendu se mundet me ndodhë me e keqja në Qerdhe. Se Qerdhja ka qenë 2 kasë, që kam jaftu dikush me ta shty një fëmijë, që kemi pas edhe të nacionaliteteve tjera aty, edhe ti me përfundu në burg. Po, do me thonë s'kemi mendu në atë, ne kemi pas një paushal shumë simbolik. Them simbolik se ma ato pare s'ke mujtë kur gjë me bo. Ke mujtë nështë ta me blejt diqka për veti kështu. Po, njerëzit nuk kanë hezitu. Knaqësia jonë ma e madhe, fitimi jonë ka qenë që kemi qenë gjithë një gojë.
S'ka pas nevoj me thirë kërken individualisht, me bind, që ka me diskutu, që ka me thonë, edhe ku mu pozicionu, që kjo ka qenë. Dhe posa që është për femna, po them që ka pas edhe ma treja se une, ka pas pak matë më shume se unë në atë ko, na kemi qenë gjitha treja në atë ko. Kur këthejesh me mendu në 10 prej ditës sotit, po asë një femen nuk u tërhek, asë mas bisedave informative, asë mas ati presione që ka ndodhë krejt, asë njëre. Kështu. Le ta përshkruajmë pak ditën e dy korrikut. Jeni nis për shpije, pa mëngjes, pa drek, pa darkë. S'keni pas asnjë parashikim që ka mund të ndodhë me juve, për pas qëllimit që keni pas. Dhe aty së bashku me kolegët e juj, ku shquën, dhe me thonë, tash më ditë, marrëm Shabani, Bujar, Gjurgjalo, mandej kanë qenë edhe shumë të tjerë, dhe me thonë që kanë qenë nën udhëheqjen e Ilaz Ramajli, Ilaz Ramajli ka qenë nën kryetar, po. Pas qaj edhe shumë të tjerë, si mundesh me përshkru në pikat shkurta atë ditë? Qëka ka ndodhë atë ditë 36 vjetë më po? Kur thuti pa mëngjes, neve na ka ndodhë shumë herë në këtë kuvend me qëndru tonë ditën pa ushqim. Edhe, sikur me qenë 2 shekuj për para se një shekull shkoj, Unioni ka qenë në Prishtinë që ke mujtë më shku me dreku ose me pas mëngjes, në lokale tjera s'ka pas. Në Bozhur s'kemi hy, se ka qenë si ode burave, veç mashkut kanë shku, me gjithë qatë emancipimin tonë. Dhe e di edhe kur kemi qëndru në kuvend 24 orë, prej orës 9 dhe i nesër me dikun 5 mëngjesit, as ushqim, as bife, as kriti kanë byllë. I barikadun koridoret, gjithat. Po e di që i kam thonë një kolegut, kanë qëndru dzetarë 7 ditë në zgafel, po dhe na, po qëndrojmë salë. 2 korriku është shumë e vërtet, kur jemi nisë prej shtëpis, nuk e kemi ditë krejt që ka napret, e kemi ditë detyren që napret, dhe e vetëmja gjë që përputhet me kohën e sotme, është vapë, që ka qenë edhe ma në vapë se sot, edhe kemi mundu me mri kush do, unë e kom arë me bashkëshortin se ka punu në Prishtinë atë kohë, jam ardhë në kohë, mës me u vënu, edhe jemi grumbullu para kuvendit, gjithmonë me shpresë që të futemi në brenda. Brenda ishin, do me thonë, qeveria jo në kry me Jusuf Zejnullon, që ka bo shumë përpjekje për neve. Ilaz Ramajliu gjithashtu prej pozitës vetë, besa këtë merit kanë shumë edhe shërbimi administrativ i asaj kohët kuvendit, që kur s'na u kanë do, ma shumë ka pas femna në atë shërbim se so. Asnjëherë, unë e tash me fillu emnat që e meritojnë nështë disa aty brenda në shërbim, sa edhe ne e meritojmë, se ti pa njerës për kras nuk mundesh me mri kur që. Ato kanë qenë me neve 24 orë gjithë, po më ndaj krejt shërbimi. Dhe kur po shohem se po vlon ato sekvencat ku na mbyllet dera, hapet krejt, e di që i kam thonë profesor Skenderit, se e din që është janës time, profesor, atë shkojmë, se a i ishë profesor në fakultet teknik, atë shkojmë do një amfiteatr, dikun të mbojmë, ma si s'po nalojmë me i brenda. Jo, ta s'po largohemi, sa ma ofër kuvendit. Edhe pse, e dim prej Eva Brendlit të ndjerë që thotë, ku do që jeni, është valide, edhe më rëndësime pas kvorumi. Kvorumi kur s'ka orë në pytje prej delegat. Kanë qenë ato listat ku i nishin ujë. Para se me u lexu deklarata, ne jemi nënshkruar gjithë me një listë që fatbarësisht është lista në kuvend, është vendos prej kryeparlamentarit asaj kohe Kadri Veselit, që jemi shumë mirënjohës, që është një akt historik aty. Edhe kur e pam që s'po bën, tani pastaj janë organizu që e shtjellon ma mirë dhe këta të tjerë që kanë qenë, gjithë kanë qenë të angazhumë. I shifet aty edhe Ademi Kullovci kur e bën kësimin e një murit me mri sa ma shpejt prej akademisë këndej, andi të rëthun kemi qenë, është shumë e vërtet. Barnatoria është që ka qenë, atëre s'ka pas private, karshi kuvendit, ti e dinë ajo shërbimin sociale, kanë qenë në kulm, kanë qenë me snajper, na i kemi po, të rëthum kemi qenë, po një kosish nga të rëthum edhe me populat. Dhe e di që janë prononcu shumë policë shqiptarë që janë largu për shërbimit në atë ko, kanë thonë që ne jemi këto. Edhe
ka mu gjithdo gjo me ndodhë për atë ko, na mu tërhek jo, edhe ka qenë me rëndësi mu kry aj akt, që ka ndodhë me neve, kur kush mos kemi shiqu. Unë e di për veti që jam dalë, kom dasht me shku të bashkëshorti në zyrë, edhe mi i gvapës, po kur jo marrë të dera e gjykatës, kom thonë jo, s'po hy, se ka pasë edhe serba aty, edhe mos të vinë konflikt fizik me diken, edhe aty kemi pas kujdes gjithë, edhe kom shku në banesë egzistuse, e di që jënë ndalë një qeftë burë e gru që kurse di kush janë, kisha pas shumë dëshirë, më kanë dalë veturën të kamë, edhe një fëmije kanë pas, më kanë thonë hypën veturë, qojmë ku ki nevoj me shku. Unë e kam thonë, jo, faleminderit, jam të e prit një shok. Tha, unë e di që je delegate, jekin për cilje, hyp ma shpejt. Edhe më kanë qu derit e banesa. Është e vërtet që kam qene për cilur, unë edhe të tjerë se civil ka qena, i shqiptar, shqip ka full, kanë dajtë një kiosk i gazetave, më është afru, ka thonë, a përfundojmë ledhja mund, në trotuar, mrapa bozhurit atër këta sfis dajmon, kom thonë, qëfar më ledhja, unë ati pitëm, po të tha, aspedina ke aty adin, unë edhe e vrejta që është pytje edhe dikush më ka për cilë për me më ndihmu, kështu që në qatë mënyrë. Nona ime ndjera thotë, më ka djek buka në shporet, të shku, na i thëshë më të fakt, të nërë kushinën së verës, të shku të buka edhe të shku në dritare me për cilë në televizor që apë ndodhë. Ata në të shpis kam pas ma shumë ndrose në vetë. Kur po ishe protagonist në një ngjarje, ty friga, nuk e di që shpo ndodhë ka jo. Si në ka qanik si aty, ti po lirosh për frige e ki vish një synim me kryqat akt edhe me përfundu. Në këtë kohë, 3 ditë pas, me 5 korrik, mbyllet Radio-Televizioni Prishtinës një përkrahje e madhe e zhvillimeve dhe e trendeve për shqiptarë. Definitivisht ka luajtur rol për qatë kohë si asnjëherë më parë në histori. Dhe në atë kohë, domethënë pluraliteti që i kishte rrok pjesën e kësaj Evrope, ishte, si me thonën, filluet të implementohej, shqiptarët kishin formu një parti në kry me Ibrahim Rugovën, dhe ai, si me thonën, le të themi tash, në mënyrë paralele i shtyn të gjanat nej, ndaj funksioneve, institucioneve legale dhe legjitime që ishte si ishte kuvendi, dhe një qeveri që ka qenë një këshill ekzekutiv, si që përmend zotë Jusuf Zenullahu. Rugova ka pas një prononcim për delegat dhe ato e pam në hyrjet kësaj. Megjithatë, nga kjo distancë kohore, si keni ndi vetën ju ndaj një grupimi, tash le të themi edhe partijak i formur që ka qenë Lidha Demokratike dhe lideri i saj, që në një mënyrë edhe ata institucionalisht në ka qik të vetë ju kanë përkrah juve. Si ka qenë këj moment tani si ndjesi? Po, LDK ka qenë krejt popullin atë kohë. Jo parti, po lëvizje. Për të madhit deri te i vogli. Ndjesia ka qenë shumë, s'po di se me thonë jemi ndi shumë ma mirë në atë kohë. E di prononcimin e të ndjerit prezidentit historik, edhe ora 10 e natës ka qenë ato lajmet e fundit në TV Prishtinë, edhe i kom thonë burit, ne mu të rhekë mrapa s'ka, se ka qenë dikun marsi i 90-ës, kom thonë s'ka ma mrapa mu të rhekë se Ibrahim Rugova na futin histori me atë prononcimin, e di që pa të thonë, ne LDK-ja nuk ka instrument me arte shtetësia të Republika, po këtë i vetëmi instrument për neve është kuvendi Kosovës. Me thonë edhe përgjithësin fatbarësisht e kemi marrë kështu të plot, dhe për atë kohë ka qenë ndihmese madhe se kudo që kemi lëvizë dhe si delegat deri në atë kohë. Unë edhe si kryetare e kryqit kush kom pas takimet shumë tane për Kosovë. Edhe më kujtohet një rast në Klin, kur jemi ofru me një shitore kështu të fshatit, që ka dalë plaka ndoshta moshës time tash, edhe i ka tregu dikush se prej televizorit na njëfshin, edhe ka dalë me më përqaf, edhe me thonë që bravo ju qoftë, edhe mos të tërhiqni, mos i ndryshoni fjalt. Në Gjakovë që ashtu, unë tash për atë kohë,
kudo që i ke qitë një hap, kanë lip njerëzit mu përshëndet me ty, se jo mu fotografu si tash, se s'ka mundësi, s'ka pas, ajo edhe sot vazhdo në populat. Dhe fati joni që ne e kemi pas atë LDK-n për atë kohë, jemi distancu në një mënyrë edhe politikisht prej regjimin të asaj kohë, dhe unë nuk jam një ekspert i sigurisë, po fat ka qenë që për atë periudhë të okupimit që nuk filloi lufta në Kosovë ma parë se ca në Kroaci e në Bosnë. Ishim bo mish për top, derisa të kish kuptu krejt bota, dhe momente, unë e them se momenti i bën njerëzit guximtar, i bën heroj, i bën kontribus të kombit, dhe momentet kur të vinë duhura në politike dhe në veprime, duhet me i shfrytëzu. Ajo periudha e okupimit ka qenë ashtu si një politikë, se di tamam qysh me e qujt një periudhë, mirë po kur vjen momenti si pema që i vjen momenti me u vjel, nëse e marrim në kohë, e shfrytëzojmë si fryt. Erdhe momenti edhe i UÇK-s, edhe i rezistencës të armatosën prej populatës tonë, që na ka sjellë sot edhe këtu, falë natyrisht edhe aleatëve. Asnjë luftë në botë pa aleatë s'u fitu. Edhe jo një ashtu, po nuk duhet me nënçmu asnjëherë lëvizjet, iniciativat e popullit që i kemi pas. Gjithmonë në kontest kohë ka qenë guxim. Le t'i kthejmë tani ngjarjes kulmore që është me 7 shtator të vitit 1990, është miratimi i Kushtetutës së Republikës të Kosovës, që ndodh në Kaçanik në rrethana shumë të vështira, por me një zdërvjetësi dhe një përgatitje dhe me një konspiracion të hatashëm që e keni zhvilluar edhe sot përmendet në ato kohë, dhe konform këtyne dy le të themi akteve, deklarata kushtetuese, Kushtetuta e Kaçanikut, ky institucion vazhdoi me marrjen e disa vendimeve, siç ishte për referendum, pastaj u formu një farë qeverie në eksil, që ishte në një farë mënyre vazhdimësie institucionale, dhe në fund deklarimi i zgjedhjeve të para, domethënë parlamentare dhe presidenciale, 2 vjet mas në mars të vitit 1992. Tani, cili kish me qenë përshkrimi jëtë kështu qysh fole deri tash i 7 shtatorit dhe më tutje të institucioneve të deri në zgjedhjet e vitit 92? Ata mujt, prej 2 korriku deri në 7 shtator, kanë qenë mujt mundimshëm për neve, në pritje, gjithmonë pa e ditë që kemi krejt me përfundu, natyrisht gjithë rrethonat tuar të na ngushtu, këtë që e përmendet ti për televizion. Unë e di fëmijët e mi që kanë piskat, do me thonë edhe gati unë e kom përjetu edhe si qytetar, marrën mbylljen e televizionit se sa edhe vetë kuvendit. Se betëm pa informim, betëm në terë e krejt. Mandej, pas 2 korrikut kanë vazhdu bisedat informative, ka 7-8 orë, jo të leta, dhe ato kush i ka përjetu e din. Dhunë fizike s'kemi pas, po psiqike sa dush, ta shtetor me të majtë ty në sigurim shtetëror, ta saj kohë dihet, edhe para se me u bo kjo 7 shtatori, ne, krejt Kosovën, ka qarkullu një list ku jemi nënshkru nëse ndodhë mës me mujt me utubu askon, pëlqimin e kemi pas për kushtetut, dhe me thonë, të atë kohë. Te une në shpe ka ardhë një Saliu i Mitrovicës dhe Ademi Kullovci, ka 2-3 vetë në varet për krejt Kosovën, këna pas përfaqësues në kuvend. Dhe, po kur erdhë 7 shtatori, pastaj që pëthuti shumë konspirative, u gjinë gjithë dikush me të paralajmëru, edhe me të thonë se po une, për shambull, kom pas ftesën prej Bajram Kelmendit, porosin jo ftesë, që për mes një punëtorit tim në qerdhe që u konë ndrim 2 të rojtar, me më lajmëru, me telefon fix, se sot duhet me qenë në ora 8 sonte në Kaçanik, delegat e Kosovës. Ajo ka ndodhë dikun ka ora 3:30, 4, për them, se
unë e mora pushimin atë kohë, se ndodhe edhe 3 shtatorit, kujtohet ato, e ne kolektivisht pushimin e kemi pas gjithmonë qerë dhe ngusht. Unë e prolongova ka shtatori me hum gjurëm, mos me qenë në punë çdo ditë, po me thonë jam pushim. Edhe ditë aty që i kom pas do sërb, e pse drejtoresh tash pushimin ti e ki pas gjithë ngusht, edhe për me shku në det. Për mu, bashorti im ka qenë iniciator që s'ka pushim si vjetë. Me gjithë kushtet, materiale, vetur, krejt, fëmijët kërkojshin se nuk dishin shumë, baba s'pona qënë në det, jo si vjetë ma vonë, babë ma vonë, se shumë nëzit. Edhe ka thonë burri s'ka si vjetë pushim. Pse me ndodhë ku do të bimi, e të mës me qenë aty që ka i bënd t'i veti, që tunë ka thonë shkurt. Dhe shumë e vërtet është që unë mandim ka paniku kur më tha kërojtari që duhet, që shme shku në Kaçanik sot, me ken, na si shumë marrë vesh me zveti, me thira te më grumbullu e vetur, e di që e kom prit bashortin kurar prej punës, e kom thonë që shtu, e ka thirë një kolegë dvetin, e ka pas, edhe për me shku me regjistrim Prishtinës jo, regjistrimi Mitrovicës vetur tonë, se bimë të sy, që shtu jam i organizu, a i ka pësut defekt kështu vetë makina dikun që aty në veterinik, autostop jemi shku me bashortin deri në Kaçanik, autostop deri në Lezhan me hum në gjurëm. Edhe në Lezhan e kena ftu Bajrush Mjakun aktorin me motrën time që është edhe ajo aktore ka qenë në fshinësi me ardhë me vetur të Shkupit me hinë Kaçanik me hum në gjurëm. Kjo ka qenë. Tash vendi ku mbahet, ai rojtari më tha te taksistat. Kur i them Bajrushit kështu tha, s'ka vend në Kaçanik te taksistat. Rri këtu në vetur, unë e po hipopës, hynë me një kafe, edhe i thonë që në shtëpitë kulturës. Dhe rinia, njerëzit veprimtar të LDK-s të asaj kohë, një zyrtar të sigurimit shtetëror, e kishin ullë në kafe, e kishin gostit edhe në një mënyrë e rushin që ai mos mu aktivizu jashtë. Edhe më tregoj ke bashorti, tha, hyshin deri thoshin mirë është, aty është. E di që thoshin kanë organizu loj me top, me përfasus policisë të asaj kohë, sërbe, rinia e Kaçanikut, për me i hutu edhe s'po di me birra, diçka që mos me qenë ata aktiv. Barikada në pikat caktume kanë bo. Puna ma e madhe u bo që është vendosë në Kaçanik mbledhja. Edhe pse, krejt Kosovën, ku do që kishim qenë na qatë për kraje kishim pas, po Kaçaniku ka qenë geografikisht shumë i përshtatshëm. Edhe për shkak kufinit edhe pozitës që është pak si grop, edhe kur më kanë thonë shtëpitë kulturës, veç ka ra Ersira gati, jam shku, ekziston sot shtëpia kulturës, fatkesisht salla nuk është renovu. Si histori duhet me mbej, si muze. Edhe atë e ka mandat Ministria Kulturës. Edhe nuk na vjen mirë kur vim për vjetor që e shohim në gjendje sallën. Së një sallë e vogël që e meriton. Edhe kur kemi ardhur e dera e hyrjes në shtëpitë kulturës, e di që kom pas shumë shkallë për atësaj pozite me zbrit poshtë, se për shkak sigurisë nuk kemi shku, se 2 hymje i ka pas. Edhe e kom pas një veprimtar, Ferit Shehu, sociolog, i ri, që ka vdekin ndjeri, edhe më ka përcjell brenda. Unë e para se me hy brenda, që ishtë krejt objektin Ersir, një dritë vetëm u shqipkin atë salë në vogël. Tash kur dalë, unë e kush ka me më përcjell, ka me shku, se nuk disha. Ta krejt që ka jeni ju këto, që ju kemi përcjell, ju presim jashtë. Mos keni frikë, jemi të organizum. Prej këtu i deri në majet atje, dorë për dorë, juve me ju qitë, na më vra, po juve mos me ju gjetë kurqë. Kështu që ka qenë krejt populata e mobilizume, kanë fut vetura në përobor, me regjistrime Gjakovës, Prizrenit, komunave tjera, mos mu dalu, ka pas që kanë mri ma heret, i kanë strehuke. Kjo solidariteti i shqiptarve që smatet kërkun, edhe unë po them pa për kraje të së në banë kurgja, pa ekip gjithashtu, edhe kur jam hinë në salë, unë e atë ndjenë sot e kam, se kur me të njallë njerëzit pe dhejo. Se prej një kuvendi që i qenë legjitim, tash po shkon aty, edhe kur i kam pa shokt, besa, nështë asë më besa në kërkush.
ma asë një mendim se kom pas asë për shtëpi, asë për fëmi, veç aty si do t'ja dalim edhe kur dalim ka me majtë. Dhe që qështu atëherë i shef janë edhe fotot aty që... Dhe ato foto flasin një farë ngazlimi kur të shpalët kushtetuta me një dorë trokitje shumë krenare t'jujen, që dëshman edhe këto që përthu që do më thonë gjaja e fundit që ka rënë ndërmend ka qenë një farë frige, që vetëm si nocion ka egzistu në ato rast. Tani, për i kësaj distance kohore, ndoshta edhe në emën të publiku dhe dhe kështu një prorim posaçëm për këtë përvjetor, juve personalisht edhe krejt ati grupi që definitivisht janë herojt e asaj gjenerate dhe asaj kohë. Zoja Feride, ndoshta pak me ndru teme me t'i marrë disa mendime për do personalitete, se edhe ashtu koha poet, anë miku maj madhën këtë bised është koha, do me thonë minutat televiziv për këtë, që duhet ta përmbyllim gradualisht, por shkurtimisht unë do t'i thëmë emnat e një 2 fjali du prej teje. Hyjnesha me përmasa ndërkombëtare, Shenjteresha Nona Terezë. Emën shumë i madhë. Unë nuk e kam atë aftësi intelektuale, po them kushtimisht që me e dhoni definicion edhe një mendim për atë, po unë personalitet botror, fati madhë që e kem, edhe në emën humanitetit Nonës Terezë, ne si shqiptar kemi vazhdojmë edhe ma tutje, unë kom fatë që akoma jam kryqin e kuq, edhe s'pindohem kur asaj, dhe unë mendoj se humanizmi është mbi gjithat në botë. Simboli rezistencës sa arovi Kosovës Adem Demaci. Adem Demacin kemi pas një fatë që e kemi pas. Unë thëmë nga njëherë kështu në bisedat lira, gjithë s'kemi mujtë më bua Adem Demaci atë gjithë, se kishim pas qef me qenë ma shumë, po ka njëherë nuk do të mi harru edhe njerëzit që e kanë dhënë kontributin e vetë, kur ai ishte në burg e ne thojmë kushtimisht liri me profesionet e ndryshme. Adem Demaci, unë edhe sot kur e ndëgjoj tërqethem prej fjalëve ti, më vjen shumë mirë që e kalon një pasars 2 fëmijë, po sa që është doktorin që ka njerë kur e ndëgjojmë duke si kur ajo është në gjallë, është i pavdekshëm edhe i më thëmi paharrushëm, po simbol. Simbolet e kombit duhet me marrë gjithmonë kontest kohës. Ne e përjetuam edhe UÇK-n, edhe heronjt e viktimat, civile, ato krejt. Po, historia nuk duhet më shkput. Nëse dojmë me pas historinë, na duhet me vazhdu. Kur shtet s'kemi qenë, u bënëm shtet, po këto 100 vitet që çdo dekati ka sakrificat e veta, unë e po mendoj se institucionet i kem, edhe të historisë dhe akademikët shkencëtarët nuk duhet me bo shkputje dhe nuk duhet me harru. Udhëheci politik i Kosovës, dietari Ibrahim Rugova, 2 fjalë. Ibrahim Rugova, në atë kohë populli thëshin na ka që zotin një të mbrim që po shef diçka ma larkë se ne, edhe kur ishim pozitën ma dëshpruse çka do të ndodhë me Kosovë, kur ai dilke me prononcimet e veta që shumë i ka pas edhe them drejtën dyqysh si shpresdhënëse, edhe ne thëshim jo se Ibrahimi din diçka ma shumë edhe poshem ma për te se ne që poshojmë, edhe krejt bota e ka pranu politikën që e ka udhëheq për atë kohë, që folja dhe ma herët si në periuda të i paharur. Institucioni maj lartë moral, hynia shqiptaris, familja Jasharaj, në krye me legendarin Adem Jashari. O Zot, ne, ata janë viktima, edhe të heroj, si e përmendëm se cilin periudën e vetë, a ne si popull jemi shumë e fatë që i kemi, dhe une, qka ki me thonë për një familje që sakrifikohet me vetë dije, që njerëzit nga njerë një dim me paragjiku pse grate, pse fëmijë. Ata krejt komplet kanë qenë përgatitur për atë akt, edhe mos s'poguzoj me thonë ka njerë edhe po e relativizojmë edhe mos me thonë po e harrojmë. Nuk duhet me përmen vetëm data, vetëm në simbolik, atë rezistencë, atë familje. Ne duhet me pas atë një, s'po dish me thonë, një kod moral
për kombin tonë. A ndëgjoni muzikë? Po, më varet se... Rita Ora, Dua Lipa apo Bebe Rexha? Apo mos ndoshta Fatime Sokolja, Dervishaqa? Valla, unë më janis ashtu, nuk e di ku kisha përfundu, se tashti muj me përfundu të Ramlahaj, që e kemi gjithkon, edhe ai është tenori i njoftur, po këngët Shqip, kur ai i këndon, dëbojnë mund të rëqet. Këto 3 yje të mba? Këto 3 yje shqyqyr që janë, edhe shqyqyr që i kem, edhe fati madhune. Së na një popull ka që i vogël shqiptar, mos të them tash edhe kosovare, mi pas gjithë këto yje me Nën Terez, me familje emblematike, Adem Jasharit, me pas Adem Demaqin, Rukovën, këto yjet, për një men nuk jena për lavd jemi. Shikues të nderuar, ka që ishin minutat për këtë emision jashtë zakonisht të pritshëm. Ju gjeneratat e reja, ju gocat reja, ju djemë të ri, mbajeni mend këtë emën. Feride Hyseni, sot keni mundësi të hyni në chat, të hyni në Google, në internet, të mësoni për veprimtarinë e një heroine gjallë, që sot me vitalitetin e saj në mahnit, keni çka të mësoni. Është shembull, referencë për suksesin e juaj, për prosperimin e juaj. Zoja Feride, faleminderit nga zemra për këtë bashkëpunim. Faleminderit edhe ty. Zoti të rujtë, faleminderit. Shumë faleminderit edhe ty. Faleminderit. Që s'po më harron. Faleminderit, në asnjë mënyrë. Faleminderit. Of goodwill. Fakte me Adnan Merovcin për krahet nga Ujë Rrugove, Vipa Chips, Lesna Ndërtimi dhe Medika.